Sa është çmimi i saj, sa kushton shërbimi me pajtan? Sauna, jacuzzi, pishina fëmijëve, pishina për tritur, dhoma krypës, dhoma relaxit, edhe fitnessit. Sa dhoma jo total. Tash po hina të dhoma presidenciale e Hotel Belushet, dhoma numër 309. Çka marrën kur e sigurojnë, kur e prenotojnë këtë dhomë klientat? Çfarë shërbime? Shërbimi është pak më eksa për shkak se ofrohet edhe breakfast me gjesin dhomë, mm-hmm. apo në terasën e dhomës presidenciale. Po me porosia? Po me porosia, okay. ekstra. Kjo dhomë posedon edhe gjakuzin, për manda okay. në banjo. Ajo pjesa e pjesa gjakuzit është. Okay. Po shkojnë a vizitojnë a e këqyrëm? Po. Fantastik, ko ka sfar hapsire, sfar lustere. Kushtrem? Okej. Okay. Edhe banjo gjone gatë besë ko ka. Parafërsisht 100 metra katror. 100 metra katror? Po. Okej. Okay. Sa so është qmimi i saj aktualisht me prenotu? Aktualisht është 450 euro. 450 euro. Po ndryshojnë qmimet marsisht për periudhë, dhe mirë po momentalisht është 450 euro. A ko shumë interesim? Ka shumë interesim. A po? Kemë klienta shumë edhe prej Shqipërisë që e prenotojnë, po edhe të Kosovës nuk e lojnë gjomongu. Okej, okay. okej. Okay. Kjo është pamja. Edhe balkoni, wow. Wow. Kjo është njëra ndër tri suitat prezidenciale, si onë edhe dy. Tri keni, okej. Okay. Po momentalisht është në zonën e të dyat. Njëna okay. është kjo këtu për fundi që e ka këtë terasë komplet. A janë me inventar të njëjtë, a duken njëjtë? Njëjtë, është njëjtë. Okay. Parafisisht është njëjtë. Qëre, ej, qëfar super pamje, pëndjej ojrin e pastër të mhimra na prej Prishtinës, Zvecar, dhëmë do me thonë. Po është terasa e pjesës pas që dalin për me marë reze djelit. Okay. Aty është pajtoni e cilin ofrojm si shërbim ekstra pasni, ja. Për klientë që dënë me bune gjero që zxatë parafërsisht 30 minuta vajtje ardhje. Ku, deri ku të qënë pajtoni? Pajtoni qënë deri këtu poshtë është një këthes për me shku të pjesa e qafës dasmorve, edhe të qafa e regjeve në kitanën tjetër okay. që thirët. So kushtan shërbimi me pajtan? 20 euro. 20 euro, ok. Wow. Qëfar klienta keni kryesisht besë? Diasporës, tuj, lokal? Dominojnë lokal, okay. po në sezonën e verës që jem tash në Korejka dhe në Gusht, dominojnë diaspora. Diaspora? Po, okay. edhe prej Shqipërisë kena shumë, me pak fjallë për këtë visave shqiptare kena klienta. Okay. Neve nuk ka bo një vit me datë 21 Korejkë që hopë, okay. dhe me thonë nëse një Korejkë... A veç një vit është i vjetër? Është i vjetër okay. që hopë, tash jem hinë vitin e dytë, besoj që jem të mundu me ofru një shërbim pak ma cilësor për shkak se ka mungu në pjesën e rrugovës. Ti je menaxher general këto besa? Menaxheri hotelit, po. Okej, qëfar kërkesa sa është stresuse si pun, edhe qëfar kërkesa se juve ju bjen me pas pun vazhdimisht me pol ndryshme edhe me teket ndryshme, a ki nej san specifike kështu nej kërkes ma të qmendur që e kam pas klientat? Momentin që ki pun me pol është pun stresuse, po të njëjtën ko është atraktive. Në që se veqe donat punë e bënë me qefta, nuk ka pengjet që delë për para. Ka sfidat me aftushme, din më ndalë rryma me detona, din më ndalë uji, din me ra borë, din 2-3 metra, ta blokon komunikacioni. Na i kemi edhe pjesën e bagjereve, kamionat që ne, mi në bojmë këtë pjesë trugës. Apo, vetë nuk më varet prej... E po është best që kur hinëm këtë këthesën kënej, asfalti ke krejtë se shtiria, e kini shtru jo... O shtru në bashkëpunim me kuvendin komunal. Okej, okay, në bashkëpunim me komunën. Po, mja, ko ka kushtërim absolutisht fantastike, wow! Qëto me mujtë me qitë një jogi, me flejtë, mushtri. Wow! Veç pe imaginoj përëndimin, këto që është mundët me u dogë besë. Më nxjesë është shumë i bukur, më nxjesë është ekstremë shumë i bukur. Më nxjesë është okay. ekstremë një qëtësi ekstremë e mirë, atje për para është terasa e cila e posedon 500 ullëse. 500 ullëse? Po vetëm terasa, restorani i posedon parafësisht 200 pjesa verandës 110, wow. pjesa më nxjesit 150, wow. parafësisht 1000 ullëse okay. i posedon komplet hoteli. Do me thonë, ju keni restorant, një, pjesën e kuke aty spa, po, sauna, pjesa e fitnessit. Pjesa fitnessit, do më thonë pjesa spa se përfshin po, sauna, jacuzzi, pishina fëmijëve, pishina për tritur, dhoma krypës, dhoma relaxit, edhe fitnessi. Okay.
Po ashtu pozitojmë edhe salat konferencave, i kemi 3 sala, okay. Një është për 30, tjetër për 50, edhe një është e madhe deri në 300 persona. Deri në 300 persona. Besi është u pas probleme na gjithë një dhomë standarde familjare të lirë, për shkak se komplet hoteli është i prenotum njerëz fantastika. Wow, bes, një pytje, sa dhoma janë total? Dhoma total janë 110. 110? 110. Kjo është dhomë standarde për 2 persona, okay. Jo dhomë standarde familjare, është vetëm dhomë standarde për 2 persona, për qift. Dhoma familjare është double room me dy dhoma, një dhoma është për fëmijë, një dhoma është për çiftin. Okay. Po momentalisht është në zonën së mundë me pa. Okej, okay. Çto janë dhomat për çift, për dy persona? Kjo ka këtë pamje. Pamje ka front. Kjo është balkoni i dhomës. Qëre, këto ku po del, që të poshtë me dal pamja, po është prap fantastike. Kështu që, sa kushton nata këtu bes? Kjo dhomë për dy persona është 149 euro me franc. 149 euro, që i bjen me franc? Me pamje për para. Ah, okay. Okay. Pamje mbrapa është 139, 10 okay. euro është diferenca. 10 euro diferenca. Smenej që ja vlenë, veç nëse gjenit lira me lomë për 10 euro, me hup krejqit pamjen. Bes, ku jena që të tashte? Tu jem të pjesa e spas, kjo është fitnessi, gjimi. Okay. Po s'ka dhe fitness, ha? Okay. Sa dush. Pas ka apsirë edhe pa i. Ka pamjen shumë të bukur. A besën që asë një ere kur njetë nuk e kom, nuk jo marrë me aktivitetet të fitnessit, asë një gym membership kur se kom pas, u mëtën të mbo presion shkobre, po vynë shumë vullneta. Mesh më honga shumë për më shku fitness. Tu e kemi një banak që shërbejmë koktelet ndryshme për klienta që... Okej. Okay. Rinë spa. E qysh është shërbimi bes? Qembol unë e prenotoj dhomën standarde, ose që ato për qeft? Qka përfshihet atë? A ka mëngjes? Po, në shmim dhomës përfshihet mëngjesi për dy persona edhe shfrytëzimi i spas. Edhe shfrytëzimi i spas? Po, që do të thotë pishina, sauna, gjakuzi, dhoma relaxi, dhoma krypes, fitnessi, gjitha këto në shmim të dhomës, edhe parkingi normal i kedi. Shërbime all inclusive, a keni? Nuk ofrojmë shërbime, nuk ofrojmë. Kom far kërkese specifike për një grup persona, po pa problemish. Okay. Pa problemish. Okay, perfect. Fantastike. Po, hajde. Këtu është pishina e madhe, është 1.50 e thellësia, atje si për është pishina e fëmijëve. Këtu është terasa cildoni për marrëz e djelit. Këtu është dhoma e relaxit, këtu tash është sauna. Sauna. Tri sauna në këtë kanë? 4. 4 sauna. Bio sauna, steam sauna, okay. Infrared sauna. Dushi emocional, a? Po, këtu është gjakuzi ujtë ftoft ujtë nëzet, okay. Edhe okay. Atje në kandi kemi karikat me nëzemi. Okay.